mirë tashmë është bërë traditë që të festohet në Pezë. Peza në Fest këtë vit organizohet nga Bashkia Tiranë dhe do të dëgjojmë grupe si Fanfara, Gypsy Groove, gjithashtu edhe Davide Morandi. Për më tepër ndiqni Med Report me mua Engine. Gypsy Groove në Tiranë për festën e Pezës. Në radhë të parë, çfarë është festa Pezës? Po, festa Pezës është festa Pezës. E qartë. Është shkurt, bukur, pa gabim. Gjithë dimë që është festa Pezës. Domthonë është një festë që festohet për antifashizmin, domthonë për përfundimin e fashizmit në Shqipëri, është një festë. Unë për herë të parë faktikisht po festojmë na si band, po festojmë këtu, kështu që kam kënaqësinë edhe si band që ne luftojnë antifashizmin shumë si bend në tekstet tona, në muzikën tonë. Cilat këngë do këndoni sot? Pa, këngë që dimi bo. Davide Morandi, questa è la prima volta per te in Albania e come ti sembra l'Albania? Ma mi sembra un paese totalmente diverso da come purtroppo ce lo immaginiamo in Italia. Purtroppo questo è un problema che abbiamo con tanti paesi. Io ho trovato un paese allegro, un paese ospitale soprattutto, che mi ha accolto molto bene, dove mi trovo totalmente a mio agio. Vedi kompozitor, por gjithashtu je pjesë edhe e grupit Fanfara. Dua të di si jeni bashkuar dhe si e keni filluar punën bashkë, të jeni kaq të suksesshëm në Europë. Jemi bashku sepse kam pasur një dëshirë që të marr disa çeliza të folklorit shqiptar, zonave të mia të veriut dhe ti përpunoj për një fanfar, për një brass band, piano dhe brass band. Dhe tani po lini një projekt shumë interesant i cili do shfaqet në një disk të ardhshëm. Po mund të më thuash 2-3 tituj të këngëve që do paraqesë është sot? Pa tjetër. Për shembull, një quhet tribale, sepse ka këtë ritmin e tribales dhe njëkohësisht thret ritmet e veriut, daullës, lodrës apo tupanit, varet. Ndërsa një pjesë tjetër quhet klan 4, në thojë sa tropoja, sepse është një qelizë e vjetër e tropojës dhe e kanë përponu. Ndërsa pjesa parë është thjesht kompozit nga e para deri tani. I don't know.